Procesi i rinumërimit të votave për qarkun e Fierit pritet të përfundojë brenda pak orësh. Pjesa më e madhe e kutive 471 të tilla janë hapur dhe kanë mbetur vetëm 115 për të rinumëruar. Sipas informacioneve, mësohet se nuk ka pritshmëri për lëvizje mandatesh mes partive apo dhe sa i përket mandateve të kandidatëve. Sa i përket subjekteve politike, rezulton se Partia Socialiste janë hequr 27 vota të merituara, e cila i shtohen pas në rinumërimit. Nga ana tjetër, koalicionit të Partisë Demokratike janë shtuar padrejtisht 108 vota nga numërimi 11 majit, ndërsa për kandidatët, Cenoklosi i Partisë Socialiste rezulton të kishte 888 vota të pamerituara në emrin e tij. Më i dëmtuari në krahun roz ka qenë Klevis Jahaj, që janë hequr 448 vota më 11 maj. Në kampin opozitar, Silva Hasaj është kandidatja më shumë votat pamerituara, 689 vota të tilla. Ajo ndiqet nga Gentian Çela, që ka pasur 209 vota të pamerituara. Më i dëmtuari në këtë rast ka qenë Ledion Çala. Duke patur parasysh ritmin që kanë ndjekur grupet e rinumërimit, pritet që procesi i Fierit të mbyllë ditën e sotme, më pas do të vijohet me 360 kutitë e Durrësit, disa prej të cilave janë të diasporës. Megjithatë, pritet që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të marrë një vendim për këtë çështje pas përfundimit të procesit të rinumërimit.